Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi sërish tek marrëveshja e Ohrit, si dhe marrëdhëniet mes Republikës së Serbisë dhe Republikës së Kosovës. Për ta bërë këtë bisedë në lidhje direkte nga Beogradi është zonja Vesna Peshić, njëra prej politikaneve më të spikatura të Republikës së Serbisë gjatë 2 dekadave të fundit. Zonja Peshić, shumë faleminderit që gjetët kohë të bisedonit me ne. Është kënaqësi. Faleminderit ju. Faleminderit. Zonja Peshić, cila ishte ndjesia juaj personale si politikane me mjaft përvojë lidhur me njohjen Kosovë-Serbi pasi lexuat marrëveshjen e Ohrit? Okay. I can tell you that there is no mood in Serbian population that Kosovo formally would be recognized. Mund t'ju them që as që bëhet fjalë në Serbi që Kosova të njihet zyrtarisht. Kishim probleme edhe me propozimin franko-gjerman, që nuk u nënshkrua nga zoti Vuçiç, presidenti i Serbisë, por ai ka thënë që e pranonte propozimin franko-gjerman. Kjo ngjalli shumë komente këtu dhe kemi disa politikanë që filluan përgatitjet për organizimin e një referendumi. That French-German. But that also produced a lot of comments here, and we have some politicians which started a referendum. They have to pick up a lot of signatures. Duhet të mbledhin shumë firma. Më duket një 100.000. Nëse ja dalin me sukses për t'i mbledhur këto firma, atëherë parlamenti është i detyruar të thërrasë një referendum. Nëse propozimi franko-gjerman hidhet në referendum, as ai nuk do të pranohet nga populli serb. Prandaj, tani ka filluar, sepse është pranuar, por shpresoj që nuk do të bëjmë asnjë referendum për këtë. Do të ishte budallëlik të kishim një referendum. Not accepted by Serbian population. So, now it's on because it's accepted, but I hope that we will not have any referendum about that. It should be very stupid to have any referendum. I see. Mrs. Peshić, E kuptoj. Zonja Peshić, ju përmendët faktin që presidenti Vuçić nuk e firmosi marrëveshjen në Ohër, ndërsa kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, donte ta firmoste. Si e shpjegoni ju faktin që presidenti Vuçić nuk e firmosi marrëveshjen e cila u është imponuar nga Gjermania, nga Franca, nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? and the United States of America. Oh, well, you know, the problem is, you know, the contradiction, what Mr. Vučić was doing during his rule, which lasts now about 11 Problemi është kontradita mes asaj që po bënte zoti Vučić gjatë sundimit të tij që deri tani ka zgjatur rreth 11 vjet. Ai sundon duke kontrolluar të gjithë median, sidomos ka 5 apo 6 gazeta bulevardeske dhe gjatë kësaj kohe ato e kanë vendosur presidentin Putin në faqen e parë dhe e kanë sëmurur popullsinë tonë duke e bërë rusofile dhe sigurisht duke thënë vazhdimisht se Rusia do ta mbrojë Serbinë dhe do të kundërshtojë Kosovën nëse ndodh që të kërkojë të futet në Kombet e Bashkuara. Is going to protect and say no to Kosovo if it ever comes to UN. So he is repeating that his red lines about Kosovo is that he will never... Ai po e përsërit, vjen e tij të kuqe se po e pengon Kosovën dhe insiston se nuk do ta njohë kurrë dhe nuk do ta pranojë kurrë që Kosova të futet në Kombet e Bashkuara. Ndaj nëse kthehemi tek marrëveshja franko-gjermane, për të cilën Vučić ra dakord dhe filloi nga brenda, por mendoj se ai tani po e shkel atë propozim, sepse ideja e asaj marrëveshje është që Serbia nuk do ta ndalojë Kosovën të hyjë në asnjë organizatë ndërkombëtare. Prandaj nëse e thot këtë, që s'do ta lejojë kurrë Kosovën të hyjë në Kombet e Bashkuara, mendoj se po shkel atë propozim që e pranoi. Mendoj se e ka thënë këtë, që Serbia s'do ta pranojë që Kosova të jetë antare e Kombeve të Bashkuara. Kosovo to enter any international organization. So, if he says that he will never let Kosovo to enter United Nations, I think that it is already breaking of that proposal
what he accepted. But I think that he said that Serbia is not going to accept Kosovo to be the member of United Nations. Mrs. Peshic, how do you explain the fact that the international... Zonja Peshic, si e shpjegoni ju faktin që komuniteti ndërkombëtar, Bashkimi Evropian, Franca, Gjermania, madje edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës duan t'i stabilizojnë raportet mes Kosovës dhe Serbisë? A mendoni ju se marrëveshja e arritur në Ohër do të shënojë një hap të ri përpara në marrëdhëniet mes Serbisë dhe Kosovës? Between Serbia and Kosovo? Yeah. Okay. Mr. Vuçić also, after Ohrid, he said that he agreed, accepted the implementation of Mirë, zoti Vučić pas Ohrit tha gjithashtu që ra dakord dhe pranonte zbatimin e propozimit franko-gjerman. Ra dakord me gjithçka që u shkrua në Ohër. Por kur e lexova marrëveshjen e Ohrit, problemi është se së pari e gjitha filloi siç thanë dhe ju, sepse kishte gjithë kohës një farë mundësie konflikti mes Kosovës dhe Serbisë. Prandaj përmendet Shtetet e Bashkuara, Francën, Gjermaninë dhe shumë vende të tjera europiane në Bashkimin Evropian, që donin ta parandalonin dhe ishte urgjente, sepse donin të parandalonin mundësinë e konfliktit mes Serbisë dhe Kosovës, sidomos në këtë situatë gjeopolitike ku kemi luftën e tmerrshme të invazionit të Rusisë kundër Ukrainës. That was urgent, because they wanted to prevent the possibility of conflict between Serbia and Kosovo, especially in this geopolitical situation when you have that terrible war of invasion of Russian against Ukraine. And I also, my doubts, I don't read that in newspapers, but my doubts. Kam dyshimet e mia, nuk e kam lexuar në gazetë, por unë dyshoj se ne kemi organizata paraushtarake në Kosovë dhe Wagnerin në Beograd. Nuk e di nëse është plotësisht e vërtetë, por kam dyshime se mund të jetë kështu. Disa njerëz po thonë kështu. Kemi edhe diplomatët rusë nga ambasadat e tjera europiane. Nuk e di saktësisht nga cilët vende, por të gjithë erdhën në ambasadën e Beogradit. Prandaj kemi dhe televizionin Russia Today, dhe ne jemi vendi vetëm që ka propagandën ruse që mund të dëgjohet. Unë për vete se dëgjoj, por e kemi. Dyshoj se mund të jetë në favor të zotit Putin nëse ka një konflikt tjetër në Europë që do të jetë mes Kosovës dhe Serbisë. Prandaj është urgjente që propozimi franko-gjerman të pranohet në propozimin e Ohrit dhe të zbatohet. Tani shohim që kemi disa konflikte në Kosovë nga policia, kanë rrahur serbët e më radhë. Por tani kuptoj se ne presim që zoti Kurti, kryeministri, ta bëjë asociacionin e komunave me shumicë serbe, dhe kur ai ta bëj këtë, është një farë realizimi i propozimit të Ohrit. Kosovo and Serbia. And that's why that was so urgent that the German-French proposal is accepted and Ohrid proposal implementation is accepted. And now, as I see, we have some conflicts in Kosovo from the police, they hit the Serbian and so on. But what I understand now, that we wait that Mr. Kurti, the Prime Minister, is making that community of Serbia municipality, whatever it is, and when he makes that it's a kind of a realization of Ohrid proposal. Kuptoj. And that I expect the Serbs... Dhe pas kësaj, unë pres që serbët të kthehen në institucionet e Kosovës. Atëhere, pikërisht këtë. Tani nuk e kemi këtë. This is, Mrs. Peshic, exactly what President Vučić is saying. He is saying that first the... Zonja Peshic, pikërisht këtë po thot zoti Vučić. Ai shprehet se në fillim autoritetet në Prishtinë duhet të fillojnë me krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, ndërsa situata mbetet e nder. Pyetja ime për ju është, përse presidenti Vučić po këmbgul kaq shumë për këtë asociacion? Autoritetet në Kosovë janë të shqetësuar se mos ai po mendon për krijimin e një tjetër Republike Srpska në Kosovë. About the creation of another Republika Srpska in Kosovo. Well,
nobody is expecting that I don't know how to call that, I call it a community or self-management of some municipality with certain majority. Askush nuk po pret. Nuk e di si ta quaj këtë, po e quaj komunitet apo vetë menaxhim të komunave me shumicë serbe. Nuk besoj se do të jetë një tjetër Republika Srpska. As këtu nuk po e mbroni idenë njëri se mund të jetë Republikë Serbe, por problemi është se Kurti do të dalë nga ky plan. Kjo do të bëhet. Edhe për mua është një mister, por nuk e kemi atë propozim dhe prandaj situata është ende e nder, sepse pritet që Kurti nuk do të krijojë atë rrugdalje. Çfarë është ky komunitet? Është e panjohur ta them. Deri atëherë, nëse nuk kthehemi në institucionet e Kosovës, do të kemi incidente në Kosovë dhe situata do të përshkallëzojë. Prandaj këtu pritet që kryeministri Kurti të thotë çfarë do të jenë këto komuna serbe. Nuk besoj se pret njëri që kjo do të jetë Republikë Serbe, sepse Republika Serbe ka kompetenca pothuajse si një shtet i pavarur. Për këto komuna në Kosovë s'pret njëri që ato të kenë pushtet ekzekutiv, ose nuk e di diçka tjetër. Edhe ato do të marrin pjesë në zgjedhjet e Kosovës. Zgjedhjet e Kosovës do të jenë me 23 prill. Serbët nuk do të marrin pjesë në këto zgjedhje, sepse nuk e di. Asociacioni i komunave nuk është krijuar. So for these municipalities in Kosovo, nobody except that they will have executive power or I don't know, other, they will also participate in Kosovo elections. These Kosovo elections, which should be on the 23rd of April, Serbs is not going to participate in these elections because, I don't know, because this municipality is not created. I see. Kuptoj. Zonja Peshić, përmendët në një nga përgjigjet tuaja faktin që sipas marrëveshjes së Ohrit, Serbia dhe Kosova nuk do ta frenojnë njëra tjetrën drejt integrimit evropian. Shumë analist politik në Beograd më kanë thënë që në një farë mënyre kjo shënon njohjen de facto të pavarësisë së Kosovës nga autoritetet në Beograd. A jeni dakord ju me këtë konstatim? The authorities in Belgrade. Do you agree with it? Well, I saw that they will open the chapter which was especially made chapter 35, and all this progress in agreement between Kosovo and Serbia. Kam parë që e kanë hapur kapitullin që ishte bërë posaçërisht, kapitulli 35. Gjithë ky progres në marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, dhe nëse bëjmë një konvent të kapitullit 25, do të hapet e do të quhet si progres i Serbisë drejt Bashkimit Evropian. Por problemi këtu është që normalisht, ose shumë pak njerëz, presi vërtet që Kosova dhe Serbia do të futen në Bashkimin Evropian, sepse për të hyrë në Bashkimin Evropian nuk është kusht vetëm të kenë pajtim mes Kosovës dhe Serbisë, sepse Kosova nuk e di në çfarë situate është. Kam disa ide, por nuk e di saktësisht. Por të gjithë kapitujt e tjerë për Bashkimin Evropian, Serbia nuk i ka përmbushur, sepse kemi edhe kapitujt 23 dhe 24, rreth rolit rural, rreth medias së lirë, të drejtave, e kështu me radhë, me të cilat nuk kemi dakord, nuk u bindemi. Pra, profecia që Kosova dhe Serbia do të futen në Bashkimin Evropian duket bosh për shumicën e njerëzve. Nuk di çfarë po mendojnë kosovarët, nëse ka ndonjë mundësi që Kosova dhe Serbia të futen në Bashkimin Evropian. Which we don't agree. We don't debate that. So, promising that Serbia and Kosovo will enter the European Union sounds empty for most of the people. I don't know what Kosovars are thinking, whether is that possible that soon Kosovo and Serbia will enter the European Union. I see. Mrs. Peshić, my next question will be... E kuptoj. Zonja Peshić, pyetja ime e radhës është, sipas marrëveshjes së Ohrit dhe aneksit që e shoqëron, ka detyrime të rrepta të imponuara mbi Kosovën dhe Serbinë nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A mendoni se presidenti Vuçić dhe Republika e Serbisë do t'i zbatojnë këto detyrime që rrjedhin nga kjo marrëveshje? Ndërkohë duhet thënë se kryeministri Kurti është shprehur që Kosova do t'i përmbush të gjitha detyrimet e veta. Implement all its obligations.
Well, I think it is the same as we talked before. I don't know what to add to that. Since you sent me Ohrid agreement, Mendoj se është njësoj siç folëm më përpara. Nuk e di ç'të them për këtë. Siç that, nga marrëveshja e Ohrit, kam dalluar që as gjërat e tjera nuk janë plotësuar gjithashtu. Për shembull, thuhej se pas një muaji do të krijohej një komitet evropian për të monitoruar çdo të ndodh pas Ohrit, por nuk e shoh atë komitet, nuk është krijuar. Ka edhe gjëra të tjera të rëndësishme për disa njerëz. Do të dalin të paktën te disa njerëz të humbur, sepse nuk arritën asgjë dhe kanë humbur kontaktet mes autoriteteve në Serbi dhe në Kosovë për këtë çështje. Achieved because I don't see any contacts anymore between authorities in Serbia and authorities in Kosovo about these questions. I see. Mrs. Pesic, an important question... E kuptoj. Zonja Peshic, një pyetje e rëndësishme për ju do të ishte, a mendoni se ka ardhur koha për një ndryshim gradual të qëndrimit të popullit serb kundrejt çështjes së Kosovës? Ju e dini më mirë se shumë politikanë të tjerë në Serbi që deri tani teza mbizotruese ka qenë Kosova është djepi i qytetërimit serb, Kosova është Serbi e tjerë. Kurse tani, Kosova është republik, një republik e pavarur e njohur nga mbi 100 shtete. Mendoni ju se Serbia duhet të mendojë ndryshe për Kosovën? Serbia has to think differently about the relations with Kosovo? Well, look, you have some opinions, that about normalization. That word is accepted, as I can see, and people would say, well, we should normalize relations, and even Mr. Vuçiç says that would be nice that we normalize relations with Albanians. We live together in Kosovo, and we should live together. And so Shikoni, normalization... ka disa mendime në lidhje me normalizimin. Kjo fjalë pranohet me sa shohun. Njerëzit do thonë që duhet i normalizojmë marrëdhëniet, dhe zoti Vuçiç tha që normalizuam marrëdhëniet me shqiptarët, bashkëjetojnë në Kosovë dhe duhet të jetojnë bashkë. Kështu normalizimi si kontakti dhe pranimi normal i njëri tjetrit. Ky duhet të jetë normalizimi. Shumë njerëz e kërkojnë këtë. Edhe disa politikanë opozitar dolën më herët duke thënë se të mos e normalizojmë, të misohemi më shumë me shqiptarët e kështu me radhë. Por normalizimi në këtë kuptim është i pranueshëm. Por njohja zyrtare e Kosovës ka ardhur nga shumë vende që e njohin Kosovën. Por është edhe procesi i çnjohjes së Kosovës dhe tani po mburren. Nuk po e thon këtë tani. Por kohët e fundit thonë se sa shumë vende nuk e njohin Kosovën dhe nuk kanë shumicën në Kombet e Bashkuara. Po ashtu janë dhe 5 vende europiane, vende të rëndësishme europiane që nuk e njohin Kosovën. Është Spanja, Greqia, Rumania, Slovakia, nuk e di cila tjetër. E di, por s'po më kujtohet momentalisht. Pra, këto 5 vende thanë që nëse Kosova dhe Serbia bien dakord për propozimin kryesor franko-gjerman dhe marrëveshjen e Ohrit, këto 5 vende do e njohin Kosovën. Kjo s'ka ndodhur akoma, por duhet të jenë shumë të kujdesshëm që vendet europiane ta njohin Kosovën. Spanja nuk e njeh Kosovën për shkak të Katalunjës. E njoh situatën dhe e di pse Rumania, Slovakia, sepse i njoh këto vende. Ata kanë një shumicë të madhe hungareze dhe nuk e pëlqejnë. Duan të bëjnë minoritet, që të mos shpallin pavarësi nga vendi. Dhe këto 5 vende nuk janë dakord dhe kjo ishte premtuar. Recognize Kosovo. That did not happen also, But they would be very much careful if these 5 European countries recognize Kosovo. But Spain will not recognize Kosovo because of Catalonia, and I know the situation in other countries, so I know why Romania, why Slovakia, because I know these countries. So they have a big Hungarian majorities, and they don't like, the one which is treated like a minority, that they cannot pronounce them independent from the country. And that's these 5 countries, still did not agree anything, That was also promised. Mrs. Pesic, I wanted to ask you... Zonja Peshic, doja t'ju bëja një pyetje specifike për një fjali të thënë nga ambasadori amerikan në Beograd, Christopher Hill, i cili është shprehur. Serbia ka vendosur të kthehet drejt perëndimit.
shpresoi që rezultati i gjithë kësaj, marrëveshjes së Ohrit dhe diskutimet me Republikën e Kosovës, do të jetë një ritëm shumë më i shpejt në integrimin evropian. A e keni dhe ju optimizmin e ambasadorit amerikan në Beograd, apo mendoni se Serbisë do t'i duhet më shumë kohë për të kthyer drejt perëndimit dhe ta harrojë Rusin? Period of time to turn to the West and forget about Russia? Well, this is a very, very difficult to say. To give up Russia, I understand. When Ambassador Christopher Hill came to Belgrade, because I know him from Rambouillet and all this history, I know Christopher Hill, so he is giving that perspective to Serbia, and also that there will be investments for. Është shumë e vështirë për të thënë. Për të hequr dorë nga Rusia, u ndi që kur ambasadori Christopher Hill erdhi në Beograd, sepse e njoh prej shumë kohësh që nga koha e Rambouillet's, unë e kam njohur Christopher Hillin edhe kështu, ai ka dhënë një perspektivë për Serbinë dhe do të ketë investime nga Shtetet e Bashkuara. Dhe pastaj, me sa kuptoj, e gjithë strategjia e Shteteve të Bashkuara është të mos e lënë Serbinë të lidhet fort me Rusinë dhe të kaloj më shumë nga perëndimi. Por për momentin nuk e njoh këtë proces. Për shembull, para se të shkojmë te përqindjet dhe në këtë kohë kur Rusia ka sulmuar Ukrainën, do të dalloja që njerëzit janë të nënvlehtësuar, do të thosha. Ndaj kam një ide që duhet të bllokojnë të gjithë. Shumica e njerëzve këtu mendojnë se Ukraina e ka sulmuar Rusinë. Nuk e di se sa budalli që kemi ne këtu. Për të ikur nga Rusia e për të shkuar në perëndim, nuk do ndodh shpejt. Por nga ana tjetër, është premtuese që Serbia varet shumë nga Bashkimi Evropian dhe nga perëndimi, sepse shumica e investimeve që janë shumë të rëndësishme për Serbinë, për punësinë, për strukturën, vijnë nga Bashkimi Evropian. Pra Vuçiç është gati të ketë marrëdhënie të mira me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, sepse do ketë ndëshkime në të kundërtën. Ka pasur kërcënime për këtë. Nëse nuk e pranojmë të marrëveshje, do të ketë ndëshkime për pozicionin e Serbisë dhe për investimet në Serbi. Ka thënë që duhet të kemi lidhje me perëndimorët, që jemi rrugës drejt Bashkimit Evropian. Por kjo është më shumë si interes, sepse na duhen para dhe investime nga perëndimi, por nuk po shkojmë në zemrat e njerëzve, si të thuash. Në zemër është Rusia, por kjo është në interes të Europës. Vuçić is ready to have good relationship with United States and European Union, because if there would be that punishment which he noticed that was threatened by that if we don't accept these agreements and so on, that there will be a punishment to Serbia to be the investment, close their investments to Serbia. He said that we have to have connections with West, that we are on the way to European Union, but that's more like the interest, because we need money from the West, investments from the West, but we don't go to the heart of people, how to say that. The heart, it's Russia, but this is Europe is for interest, Do you think, Mrs. Pesic, that... Zonja Peshic, a mendoni se tani procesi i shkëputjes së Serbisë nga Rusia ka filluar, duke qenë se presidenti Vuçić thotë se ardhmja e Serbisë është në Bashkimin Evropian dhe asnjë vend në Bashkimin Evropian nuk e do fare Rusinë. In the European Union does not like Russia at all. Well, I know that. Këtë e di. Por ju thash që ky është efekti. E di që historikisht serbët janë, si të thuash, të lidhur. Has in their mind, that Russia was helping Serbs in the history and so on. Që rusët i kanë ndihmuar serbët në histori. Kjo është një çështje historike. Por e kujtoni që edhe në vitin 1948, Tito e dobësoi Rusinë në situatën më të vështirë. Por sidomos Serbia dhe Malizi janë të lidhur me Rusinë. Por ju thash se problemi ishte që për shumë kohë
Vuçiç e propagandoi shumë rusofilin në Serbi. Dhe tani nuk e ka të lehtë të fillojë të thotë diçka kundër Rusisë. Ky është një lloj hutimi sepse ishte mes dy zjarrësh. Duhet të them që Vuçiç ishte 90 herë më i vështirë se Putin. Ju e dini që Dodik mori një dekorat nga Putin para kësaj situate të vështirë të luftës në Ukrainë. Stating against Russia or, so this is some kind of confusion, because he was caught by that war. He himself, I have to tell you, he was 19 times visiting Putin. You know that Dodik got a decoration for Putin, and that was, before that difficult situation with Ukraine war. E kuptoj. So, we got Lufta, we got gas. Gjithashtu kemi naftën, gazin, i shesim fara Rusisë, sepse jemi përpjekur gjithmonë ta kënaqim Rusinë, sepse ajo do të kundërshtonte nëse Kosova arrin ndonjëherë të futet në Kombet e Bashkuara. To enter United Nations. E kuptoj. That's why I think, is the reason that Vuçić and we are the only European country that... Prandaj kjo mendoj se është arsyeja për të cilën Vuçić, ne jemi vendi vetëm europian që si kemi vënë sanksione Rusisë, gjë që mendoj se s'do të ndodhë. E di, nga ana tjetër e pranojmë ndihmën nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, sepse nuk jemi pjesë e Bashkimit Evropian, por përmes kësaj propagande të zotit Vuçić, kemi pasur një përqindje shumë të lartë të njerëzve që do donin të hynin në Bashkimin Evropian, por kjo përqindje ra nën 50%. But that percentage fell now under 50%. I see. Mrs. Peshic, I just wanted to... E kuptoj. Zonja Peshic, doja t'ju bëja një pyetje të drejt për drejt. A besoni ju personalisht tek procesi i pajtimit mes serbëve dhe shqiptarëve të Kosovës pas luftës që u zhvillua mes këtyre dy vendeve? Was waged between the two countries. Well, people do not know these facts. I know because I'm informed, about all that. But people there was also a big propaganda about NATO bombardment, They don't think, about how many people were killed in Kosovo during 99, but just think and then inventing like thousands of Serbs were killed, which is not true. Njerëzit nuk I njohin këto fakte. Unë I njoh sepse jam e informuar. Ju I dini këto. Ka pasur më pak propagandë për embargon e NATO-s. Nuk mendojnë se njerëzit janë vrarë në Kosovë gjatë vitit 99, por mendojnë vetëm se janë vrarë me mira serbë që nuk është e vërtetë. Prandaj duhet të mendojnë që me 23 mars, kur filloi bombardimi I NATO-s, duhet të bëjmë kujtime në kontekst shumë të keq. Zakonisht e përdorim si justifikim, sepse nuk do të futemi kurrë në NATO për shkak të embargos së NATO-s në Serbi, lejes së Kombeve të Bashkuara, dhe njerëzit mendojnë se s'ka arsye. Por më lini t'ju them diçka. Vuçić nuk do të shkaktoj asnjë konflikt lufte me Kosovën. Ai është plotësisht I vetëdijshëm në këtë luftë që Kosova dhe Serbia duhet të jenë të heshtura dhe pa konflikte për shkak të luftës Rusi-Ukrainë. Ai nuk do të lejojë asnjë serb të Kosovës apo në Serbi të fillojë ndonjë konflikt të rrezikshëm. Dhe në fakt, në Kosovë nuk ka konflikt. Ai ka folur me serbët në një qytet aty afër që e quajmë Rashka. Aty e ka përsëritur që do ketë paqe në Kosovë. Mirë pra, nuk mendoj se ka ndonjë rrezik që do të ketë ndonjë luftë mes Serbisë dhe Kosovës. Nearby little city which we call Rashka, and he was repeating that he wants peace in Kosovo. Okay, so I don't think that there is any danger that there will be any war between Serbia and Kosovo. And my final question... Dhe pyetja ime e fundit për ju, zonja Peshic, nuk dukeni shumë optimiste për të ardhmen mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë? Republic of Kosovo and the Republic of Serbia.
Well, for the future, yes, For the future, I think it's going to be resolved. Maybe, we need, Për të ardhmen, po, në të ardhmen do zgjidhet. Ndoshta na duhet pak më shumë kohë. Dhe po ashtu, një gjë shumë e vështirë duhet të ndryshojë këtë qeveri që qëndron në pushtet për shumë gjatë dhe i ka shkatruar të gjitha institucionet tona. Njerëzit janë më të inatosur me këtë qeveri, jo për shkak të Kosovës, po për shkak të një autokracie personale që kemi. Kemi dhe një opozitë të dobët dhe nuk kemi zgjedhje të qarta. Pyetja jonë kryesore është si ta ndryshojmë këtë qeveri dhe të sjellim njerëz më europian që kanë këndvështrime të ndryshme që ne i quajmë radikal. Our main question is how to change this government. E kuptoj. Dhe tani sundojnë në Serbi, që janë gjithmonë kundër perëndimit dhe gjatë luftës janë kundër oligarkëve. Vuçiç bëri një përparim të madh sa i përket kësaj çështje. Ndonjëherë, njerëzit nga opozita, si këta nacionalistët, do të kenë parti shumë të djathta nacionaliste që po i ushtrojnë presion Vuçiçit, sepse janë kundër çdo gjëje që ka thënë për Kosovën. Me sa kam informacion, ka folur me njerëzit që bëjnë sondazhe. Disa nga partitë nacionaliste që merren vetëm me Kosovën, po rriten pak. Jo shumë, por po rritin propagandën e tyre. Me këtë do ta mbyll. Kemi edhe problemin e kishës ortodokse serbe. Kisha jonë është plotësisht pro-rusist. Dhe tani me pashkët ortodokse, mendoj se ishte shumë negative. Vuçiç, because they're against everything which is concerning Kosovo. And as I am informed, talk to the guys who are making surveys, that some of this rightist nationalistic party, which considering mostly Kosovo, they are growing a bit, not too much, but they are growing with their propaganda. And I'll finish with that. We also have the problem of Serbian Orthodox Church. Our church is totally pro-Russian, and even now when we have that Orthodox Easter, what he wrote, I think it was very, very negative, and even from our experts, Edhe ekspertët tanë nga kisha ortodokse tanë që patriarkët tanë që rishkruan letrën e patriarkut Kirov për pashkët, çelësi është në dorë të patriarkëve rus. How to say, paper for Easter, that he is on the line of Russian patriarch. E kuptoj. So we also have Prandaj sa i përket influencës së kishës, nuk e di sa e fortë është, por di të them se është shumë e rëndësishme. Kisha po nxit të mos e njohin kur Kosovën. Nga patriarkana e Pejës, patriarku rus, që thonë se Kosova është zemra e Serbisë. Për Serbinë është shumë e vështirë, por edhe kisha ka shumë rëndësi. Zonja Peshić, shumë faleminderit vërtet për kohën dhe për mendimet që ndat me ne. Faleminderit për intervistën. Mirupafshim. Faleminderit. Mirupafshim. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franko Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.